Mungesa e reshjeve të shiut për një kohë të gjatë ka ndikuar në prodhimin e energjisë elektrike gjatë këtij viti, por treguesit e tjerë të sektorit energjetik në vend janë më optimist. Sipas statistikave të entit të regulator të energjisë, rezulton se nivelli humbjeve në rrjetin e shpërndarjes për 8 mujorin e parë të këtij viti është 17.56%, ose rreth 2% më pak se e njëjta periudhe e vitit të kaluar, kur humbjet rezultonin në mbi 19%. Ky përmirësim i treguesve lidhet me ndërhyrje në rrjet ku janë realizuar një sër investimesh, por edhe me aksionet për ndërprerjen e lidhjeve të palishme nga OSHE. Edhe arkëtimet kanë pasur një ecuri pozitive gjatë periudhës janar-gusht. Sipas entit regulator të energjisë, arkëtimet janë në nivelin 99.3%, ndërkohë që për të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, ky tregues ishte 97.4% e faturave të gjeneruara, ndërkohë që mungesa e reshjeve nuk ka favorizuar prodhimin e energjisë elektrike. Prej disa muajve në vend ka pasur shumë pak reshje shiu, duke ndikuar direkt në nivelin e ujit në kaskadën e Drinit. Sipas entit regulator të energjisë elektrike, gjatë 8 mujorit të këtij viti u prodhuan rreth 5.4 milion megavator nga 6.2 milion megavator që ishte një vit më parë, por sasia energjisë së prodhuar duket se ka përmbushur nevojat e vendit pasi rezulton se është pothuajse njëjtë me ato që është konsumuar, ndërkohë që vetëm për javën e fundit të këtij muaji, Kesh ka bler rreth 4 milion euro energji elektrike për të plotësuar nevojat në vend.